Kisha Katolike përkujton tre vjetorin e lumnimit të 39 martirëve të fesë dhe 29 vjetorin e mbajtjes së meshës së parë në varrezat armate nga Dom Simon Jubani. Për famullitarin e Shkodrës Dom Blaž Palaj, martirët ranë për fe dhe atdhe. Martirët ranë për fe edhe për atdhe. Dje përkujtume 29 vjetorin e meshës së parë, e cila rimori edhe njëherë atë shprehjen e lirisë së besimit. Sakrifica e martirëve të Krishtit është gjithmonë e lidhur edhe me një kontekst social, me një kontekst kulturor, me një vend. Ato adhuruan vetin për fe. Mosvlerësimi i herojve dhe martirëve të vërtetë dhe vlerësimi i personave të dyshimt, sipas famullitarit Palaj, çon në riciklim që i bën historia duke krijuar paqartësi tek breza. Duke i referuar festimeve të 75 vjetore të vendosjes së portreteve të tyre në bulevardin Dëshmorë të Kombit, ai shprehet se ai regjim ishte një regjim radikal dhe djallëzor. Sot vrem disa shprehje tjera ku lexova edhe në bazë të dokumentave ato figurat eksponentëve Partisë Komuniste të saj kohe, partizan në është edhe të ndërru, por disa nga ato rezultojnë edhe si bashkëpunëtor të agjenturave të ndryshme, ose të sigurimit famkeq, ose thjesht persona të instrumentalizuar nga një ideologji e cila u tregua gjakatare, duke u hakmarrë edhe ndaje, si të thush, ndaj njerëzve që thjesht e mendonin ndryshe, krejtësisht paqësor, nga mështarët nuk duhet të kishin frikë, sepse ishin njerëz të oficit që shtohet teksti i lutjes dhe në xhepin e tyre kishin praktikisht rozarin e shajit. Ishin njerëz paqësor. Mos vlerësimi i heroinve, i martirëve të vërtet, qon mrapa në një këtë shprehje ose në një këtë rivlerësim të figurave të dyshimta të pakjarta, të cilat në mënyrë të pavetdijshme historia i riciklon dhe ja propozon brezave të ri, ku mrapa mund krijojnë edhe një paqartësi identitare në lidhje me të shkumën. E keqja këtyre figurave nuk është shumë thjesht sepse i përkasin një shkumë të dyshimt, por se zbe madhështinë e heroinëve të vërtetë edhe madhështinë e martirëve të vërtetë. Famullitari i Shkodrës Palaj shprehet se duhet ne shqiptarët të sqarojmë çështjen me historinë tonë dhe me vlerësimin e martirëve dhe herojve të vërtet.